Dilavera soni prej më shumë se një dekadje të nësën galente Zvicrës, por është shumë i lidhur me vendlingjen. Me disa shok të ti mërgjimtar, a i shpjesë e shqyqatës mërgjimtarët të qërkezit në të për mes të cilës në fshatin e lingjes. Kjo shqyqatë ka bërë disa investimin e fshatin qërkezit të Kumanovës, ndërsa në edhe disa familje në nevoj. Për mes donacioneve të ndryshme, kanë kontribuar në shkollë, në rrugë, gjami e deri tek mirë mbaqja varezave. Qërkizi ka, ka nevoj për shumë shum gjëra, po prior, prioritet është e para është që të inimojmë s'kam në ure. Pas taj me ndojmë që edhe ndihma ma tjera sportive, rrëz shkollës, rrëz sheshit i smetë Mustafa që kemi. Ajo është në nënkryetari shqyqatës mërgjimtarët e Qerkezit në 1989. Thotë se me kënësirë më të madhe bëjnë gjithdoj investim në fshatë. Mali për Qerkezin është i madhe, nda edhe iniciativat për të ndimuar i marrin me shumë volnet. Kemi në projekt që ndimon familje të skamlore, jetimën, studentë me bursa. Gjatë të nëve muive, kemi tri familje që kemi ndimuë me, me kontratë një veqare dhe një familje për studentë dhe jo kemi bon për, për dy vjetë me, me ndihmu regullisht me, me pagë mujore. Për që i bëjnë ata konsultohen me përfajsusit e tyre në fshatë, njëri prej tyre është i Imer Mustafa. Në vazhdimësi kemi disa kontakte me shumicën e bashkët dhe tarve dhe mesajët tona për cjela tjere, edhe për cilëve të vetës, sepse mesajët për bashkatë dhe të e qërkezët, janë edhe dhe mesajët për vetë vetën tonë, që të mobilizojmë edhe më tepër në projekte të ndryshme me qëllim që mundohemi që të ndryshojmë gjendjen e fshatit, e kam fjalën për të mirë në disa qështje në të cilët egziston ingerenca dhe mundësia dhe besojmë së në të ardhmen kjo qështje do të rritet edhe më tepër, unifikimi do të jetë edhe më tepër, do të mundohemi që ti personifikojmë çështjet edhe projektet detajizuara. Momentalisht po funksionojmë me çështje afat shkurtë, afat mesme, ndërsa të afat gjatë do të mesin për më vonë për hir të disa rrethanave, riorganizimit edhe mobilizimit të përgjithshëm mesazhin për beçarët është mos hezitojnë që jenë pranë çerkezit, zotën edhe moto e bashkëpunimit në të ardhmen është çerkezi nder dhe detyrë dhe besoj se se i cili qytetari i çerkezit duhet të ketë nder dhe respekt për fshatin e tij, pastaj duhet të ndjejë një detyrë për vendlinjen, e që kjo është një urr lidhshmërie mes nesh. Edhe njëri prej imamëve të fshatit çerkez, Hoxh Mesudjashari, e vlerëson lart kontributin e shoqatas morgëmtare të çerkezit në 99 a i fletë për ndimet e dirita por edhe për nevojen që ka fshati. Si zdo fshat, i joni ka nevoj për pastrim të rrugve, për mirëmbajtje të reze dhe për sende shumë tjera më elementare, për ndimesën ndi e familjeve që dhe të janë nevoj, mirë për në të njëjtën ko, premtimet dhe planet e kse shëtjate, janë në atë mënyrë që të ndimohen edhe familjet në nevoj, po të caktoni dhe dy njerës të cëtë do të mirë më bajnë rrugë të fshatit. Një pjesë e konsiderueshme me banorëve të fshatit qërkes që ka rrëth 5.000 banorë përnoj në vendet të ndryshme të Europos. Kontributi i tyre për vendlingjen nuk ka munguar as njëherë, ndërsa generatat e reja kanë shtuar interesin për të ndimuar qërkesin që ndodhët 2 km a fërë Kumanovës.